Të gjitha këto bëjnë që basketbolistët tanë të kenë përshtri deri në fund të pjesës së parë dhe u heqin rezultatin. Ata dallohen në sulm dhe në gjujtje me saktësi, si dhe për një mbrojtje energjike. Rezultati është 32-31. Gjallë dy pikë të tjera dhe pjesa e parë përfundon 34-31 për përfaqësuesin tonë. Fillon pjesa e dytë. Tanet luajnë përsëri me dinamizëm e vendosmëri. Trajneri jugoslav nuk gjen qetësi për atë qasje. Situata është elektrizuar dhe loja bëhet gjithnjë më e gjallë. Gazetarët e huaj janë të prekupur. Ata çuroditen nga loja luftarake dhe harmonike e skuadrës sonë. Trajneri jugoslav është në hall. Por dashësit u japin krah basketbollistëve tanë, të cilët qëndruan shumë afër fitores dhe nuk mundën të arrinë atë vetëm për dy kosha. Dita e katërt e kampionatit. Sipas shortit, ekipi ynë u ndesh me skuadrën përfaqësuese të Bullgarisë. Në këtë takim, lojtarët tanë u paraqiten në nivelin e zakonshëm. Megjithëse e filluan mirë, më vonë ata lëshuan iniciativën. Bullgarët shënuan disa kosha me rallë dhe mbyllën pjesën e parë në favor të tyre. Edhe në pjesën e dytë, skuadra bullgare luajti më mirë. Ajo organizoi disa kombinime të shpejta, përdori një stil të gjerë kundër sulmit dhe siguroi fitoren e ndeshjes. Takimi Rumani-Turqi ishte nga më të ekuilibruarit e kampionatit. Ai u përshkrua nga fazat e bukura. Përfundimi i pjesës së parë 40-38 në favor të skuadrës rumune dhe marrja e iniciativës në pjesën e dytë nga skuadra turke, si dhe fitore lojës prej saj me 2 pikë diferencë, dëshmon më së miri për luftën e fortë sportive dhe për ekuilibrin e forcave të dyja skuadrave. Me këtë fitore, skuadra turke siguroi përfundimisht vendin e tretë dhe shtoi shpresat edhe për titullin e kampionit ballkanik. Kampionati po i afrohet fundit. Janë takimet vendimtare. Në kuadrin e ditës së pestë zhvillohet ndeshja midis skuadrave përfaqësuese të Shqipërisë dhe Rumanisë.
Basketbolistët tan e nisen bar lojen, dhishën të pare që shenuan. Edhe në të ndeshje, sportistët tan manifestuan cilësi të larta dhe luajtën shpejt e bukur. Përsëri, ata patën një rast të mirë për të fituar, por mungesa e saktësisë në gjutje në çastet vendimtare dhe mungesa e elementit me trup të gjatë bën që skuadra rumune të mbyllte pjesën e parë me avantazh vetëm një pikë. Me të tilla karakteristika, u zhvillua dhe pjesa dytë, dhe vetëm në minutat e fundit, skuadra rumune u shkëput 5 pikë dhe fitoi ndeshjen. Takimi i fundit i kampionatit ishte ai që u zhvillua midis skuadrave përfaqësuese të Turqisë dhe Jugosllavisë. Ky takim do të zgjidhte edhe problemin e klasifikimit përfundimtar. Gjatë pjesës së dytë, turqit e shkurtuan distancën e pikëve, por skuadra jugoslave e fitoi ndeshjen me rezultatin 87-73. Pas përfundimit të ndeshjeve, u zhvillua ceremonia mbylljes së kampionatit. Fituesit u nderuan me medalje ari, argjendi e bronzi, si dhe me diplomat përkatëse. Pjesëmarrësit i përshëndeti sekretari përhershim i kampionateve ballkanike të basketbollit, Oktav Dumitriu. Kampionati i shtat ballkanik i basketbollit ishte një ngjarje e rëndësishme sportive. Ai tregoi se basketbolli i ne ka ecur përpara duke premtuar shumë më të ardhmen.